Kanë kaluar po thuaj se dy muaj që nga sulmi terroristi kërën në banjës të zveçanit, ku si pasojnë beti i vrarë policia frimbun njaku, dhe organizatori këti sulmi, Milana Radojqish, vazhdon të jeti lirë. Tani, për një tjetër sulmi terrorist ka parlajmruar dhe kërën ministri Kosovës, Albin Kurti, cili përmes një statusin në Facebook, ka deklaruar se në datë të në djetë nëntorë. Radojqish ka odo eqë një takime e rrëth 20 politikanë serbe zyrtar të komunave ilegale nga Kosova. Ndër të tjera, Kurti është Rreth par lajmërive të Kurdit ka folur profesori amerikan dhe njëherësh eksperti për Ballkanin Perëndimor Alon Bermeier, i cili ka thënë se takimi radhojish nuk është treguesi i qartë se ata kërkojnë përsëritje të, të sulmit terrorist. I pyetur nëse Kosova duhet të jetë përgatitur për sulm terrorist, duke qenë se Milan Radhojish është i lirë dhe nuk ekstradohet në Kosovë, Meier shpreu se ai me një aventur të tillë vetëm se do të, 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 të përqësonte më tej situatën në Kosovë dhe marrëdhënien me Serbinë. Të gjitha palët i kuptojnë pasojat e një akti të dytë dy dhe nuk e shohin se çfarë përfitimi do të, të kishte Radhojish nga një aventurë e tillë. Për mendimin tim, vujqish nuk dëshirën të atensionoj më të situatën, pavarësisht dhe i lartëtëve të ti publike, ka teksuar profesori Amerikan.